Edhe pe qelë Robert telefonin, edhe kush me kun, deputetja Ganimete Muslija. Okej, okay, gani. Dhe ta bën. Robert, se ta shtë podime folës, ja, ja. Ta shikoj emisionin gjithë të prante. Jam dashuru me ty. Ganimete Muslija? Hajde po dalim. Pja, japim një shans vetës për herë të parë. Ta provojmë në shta qysh po na hecë. Si dihet. Alo? Kush në televizor? Ganimete Musliu, deputetja. Mirëmbrëma edhe respekt. Diçka shumë i kam pëlqen ka pëtë shok. Nuk po di çfarë moshe ki gane, do kësh zoj. Hajtë se ti se këqyr moshe. Moshe bukur, kjo ri. Shumë respekt për ty, one me qika të reja nuk dalë, po edhe me të moshës tone, po vjen shumë keq.